Përfaqësuesi të partive politike nga Republika Srpska kanë vendosur që nga e hëna 26 korrikut nuk do të marrin pjesë në punimet dhe vendimmarrjet të institucioneve shtetërore të Bosnjë-Hercegovinës apo në parlamentin e këtij shteti. Ky vendim u mor pak ditë pas vendimit për të ndryshuar kodin penal në Bosnjë-Hercegovinë, sipas të cilit dënohet kushdo që mohon genocidin apo glorifikon kriminalët e luftës. Përfaqësues të partive nga Republika Srpska, entitete në Bosnjë-Hercegovinë kanë thënë se nuk e pranojnë vendimin i cili mes të tjera shparashikon dënim nga 6 muaj deri në 5 vjet burg për të gjitha ata persona që publikisht mohojnë, minimizojnë apo përpiqen të justifikojnë një krim të genocidit, krimet kundër njerëzimit apo krimet e luftës. Ndaj këtij ndryshimi në ligj reagoi dhe kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, e cila cilsoi një lajm jo të mirë.